Mirë dita të gjithëve dhe mirë se keni ardhur. Me një falënderim të madh për pjesëmarrjen, dhe për gatishmërinë që keni treguar për të qenë sot në këtë takim të radhës. Sigur jeni në dieni bazën e planifikimit të bërë për takimin periodik të buletinit të punës së Policisë së Shtetit, të bashkëpunimit dhe të ndërveprimit. Sot organizojmë takimin e radhës mbi një raportim të punës së bërë nga policia dhe bashkëpunimi nga muaji janar deri në muajin mars. Edhe një herë gjej rastin të falenderoj që të gjithë partnerët, që të gjithë misionet, që të gjithë ju personalisht, por dhe bashkëpunëtorët tuaj për kontributin e jashtëzakonshëm që kanë dhënë në rritjen e kapaciteteve të Policisë së Shtetit gjatë këtyre muajve. Mbi bazën e analizave të bëra, por dhe konkluzioneve të nxjerra në punën e vitit 2016, Policia e Shtetit të nxori objektivat kryesore dhe prioritetet për vitin 2017 dhe natyrisht që disa nga prioritetet bazë dhe më të rëndësishmet vazhdojnë të mbeten lufta kundër krimit të organizuar, trafikeve të palishme, korrupsionit, antiterrorit. Në planin e veprimit të Drejtorisë së Policisë së Shtetit, por dhe në planet konkrete të masave të strukturave qendrore dhe vendore janë parashikuar detyra specifike për realizimin me sukses të këtyre objektivave. Në përputhje të plotë edhe me direktivat dhe objektivat e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të Qeverisë Shqiptare, është organizuar gjithçka në lidhje me zbatimin e një strategjisë kombëtare për luftën kundër kanabis. Sigur mund të jeni në dieni, pjesa më kryesore e këtij plan veprimi ose kësaj strategjie konsiston jo vetëm në luftën kundër kultivimit ose subjekteve që merren me kultivimin, por edhe për trafikimin. Jemi në një fazë shumë të rëndësishme të rritjes intensitetit për luftën kundër kultivimit në mënyrë të veçantë, por dhe të trafikimit. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë se këtë vit plani veprimit ose synimi që ka qeveria shqiptare është minimizimi në maksimum i fenomenit të kultivimit, duke angazhuar dhe duke vënë në lëvizje të plot të gjitha institucionet në vend. Vetë policia e ka filluar punën në fillim të vitit me të gjitha kapacitetet e veta kontrolluese dhe investiguese. Për këtë qëllim jemi të vendosur për të bërë maksimumin dhe kemi kërkuar dhe mbështetjen dhe suportimin e të gjitha kapaciteteve të partnerëve dhe të misioneve tuaja. Kemi vazhduar kontaktet dhe takimet dhe jemi në rrugë të mbarë, besoj, në përshpejtimin të monitorimit nëpërmjet misionit interforcës dhe të Guardia di Financës. Drejtori i përgjithshëm për sigurinë, zoti Qato, do të bëjë një shpjegim të programit që ne kemi iniciuar për këtë çështje. Me pak fjalë, duke mos u zgjatur, por për t'ia lënë fjalën ekspertëve, do të thosha se tremuji i parë është karakterizuar nga një intensitet në rritje i tendencave për trafikimit, por dhe një goditje e konsiderueshme pune e policisë, por ka pas dhe një veçori pasi ky tremujor ka shënuar një shifër rekord të parandalimit të ngjarjeve të rënda, sidomos të vrasjes.